Si vjet i Lindenin e festoj me një lëvizje të rëndësishme drejt realizimit të qëllimeve tona strategjike, antarësimi i plot fuqishëm në NATO dhe fillimi negociatave me Bashkimin Evropian, tha shefi i shtetit Steo Pendarovski në fjalimin e tij në Pelincë. Ai dërgoi mesazhe për ballafaqim me pandeminë me COVID-19 dhe pasojat e saj ndaj ekonomisë, gjyqësisë, veçanërisht ndaj krimit dhe korrupsionit. Pas formimit të qeverisë, ai kërkoi përkrahje nga të gjitha subjektet politike në përpjekjet e tyre për pajtim të qytetarëve. Nashite građani so pravo se razočarani. Qytetarët tan janë të zhgënjur kur shikojnë se prokuroria, e cila ishte simboli i shpresave tona për zbulimin e krimit të organizuar, është shpërbërë për shkak se vetë ajo u bë pjesë e krimit të organizuar. Çdo keqpërdorimi i funksionit, çdo denar i keqpërdorur nga financat publike, çdo tender i kurdisur, çdo prolongim i procedurave me vite të tëra, çdo maltretim i qytetarëve nëpër korridoret e administratës, janë arsye plus që qytetarët vendosin të largohen nga vendi. Kryeministri Oliver Spasovski foli nga Kalaja e Shkupit, ku tek përmendorja fuqi, drejtësi, liri vendosi lule. Parimet e Ilindenit nuk janë kthyer drejt së kaluarës, por drejt së ardhmes. Ilindeni është në kujtimet tona si trashëgimi e gjallë, tha Spasovski. Danes slavime praznik i voçest na site. Sot festojmë dhe përnderit të gjithë bashkëqytetarëve dhe bashkëqytetarëve tona që në shtetin tonë të lirë kanë dhënë kontributin e tyre për të qëndruar me krenari para flamurit dhe me krenari të flasin gjuhën tonë amtare, gjuhën maqedonase. Treguam se e dim se si t'i ruajmë dhe si t'i zbatojmë parimet e Ilindenasve. Vendin tonë nga udhëtarja harruar në një kursi pa rrugdalje e vendosim në binare që na çojnë drejt integrimit euroatlantik. Dy Lindenët i uroi edhe kryetari i kuvendit Tala Xhaferi, i cili duaj të vinte në Krushev në Meçkin Kamen, por për shkak të gjendjes së tij shëndetësore, atje shkoi nën kryetari i kuvendit Goran Misovski. Ilindeni është simboli i synimit për të nesërme më të mirë, për jetë më të mirë të gjeneratave të ardhshme, për një shoqëri më të drejtë, për parim dhe vlera më të larta. Në këtë kohë të sfidave, në këtë ditë të veçantë, të kujtojmë dy Ilindenët e mëdhenj, manifestin e Krushevës dhe idem për KÇKM-n, për Maqedoninë e Veriut të pavarur dhe me prosperitet. Delegacione shtetërore vendosën lulje të përmendorja e KÇKM-s në parkun Gruaj Luftëtare, të përmendorja Nikola Karevit para kuvendit dhe para përmendore së Metodi Antonov Centuos në sheshin e qytetit. Kryetari LSDM Zoran Zaev tha se dy lindenët e trasuan rrugën e lirisë dhe pavarësisë. Idet dhe vlerat janë shkruar në këto dokumente të historisë son, që sot janë në realitet ynë, tha Zaev. Kreu i VMRO DPMNE-s Kristian Mickoski tha se Ilindenasit dhe i gjithë ajo për cilën kanë luftuar janë kauza e shenjtë e ekzistimit të VMRO-s. Urime për festën dërgoi edhe kryetari i BDI Sali Ahmeti, i cili tha se kryengritja e 2 gushtit dhe Republika e Krushevës duhet të jenë objekti i lumtimeve të historianëve për ta sqaruar karakterin e tij në tërësi.